të nderuar deputet, zonja deputete, të dashur qytetarë dhe qytetarë që ndiqni këtë seancë. Ky parlament është thruar në një dhunues madhor, amoral, të kushtetutës dhe ligjeve të vendit. Ky parlament, për shkak të një personi, i cili ka inkriminuar veten nga këmbë te koka, funksionon në kundërshtim me çdo parim të parlamentit të një vendi të lirë. Ky parlament u mohon deputetëve të drejtën e tyre legjislative. Ky parlament u mohon deputetëve të drejtë e tyre kushtetuese. Ky parlament është thruar i tërë në funksion të një njeriu i cili ka fjalor të vetëm, argument të vetëm, sharjen si një ordiner. Kam paraqitur prej muajsh ligjin e heqjes së parashkrimit për kryeministrat. Në çdo parlament tjetër kjo do përshëndetej, kur këtë e bën një ish kryeministër. Dhe ju zguxoni. Ju zguxoni sepse e dini që kreu i juaj kryeson një organizatë kriminale. Ju zguxoni se i keni të mbushur dyshekt, frigoriferët, lavatriçet, kontot me para të vjedhura. A mund të pyesun, Niko, ka ardhë Rozarta në shpinë tanë në njëherë? Zonjë, ka ardhë Rozarta të këti në njëherë të kujtë janë 400.000 euro? Më folë, u lusisë edhe për ty thonë tatut. Jo, thonë dhe për ty këtë tatut që të ka ju në shpinë. Ate, unë nuk e di. Ku janë këto? Ku është balukja? Po ti të këti qështë? Zoti Berisha nuk është kanë, jo, procedur kjo. Po ja pra, majzoj, shiko. Ne nuk kemi detyrë tjetër vetëm kontrolin. Ne nuk kemi asë një tagër tjetër 620.000 shqiptarë që kanë votua kundër jush, kanë votua për ne që ne të kontrolojmë. Ka që kemi në ndorë? Dhe ju bëni gjithë shkat në blokoni kontrolin. Ju garantoj, ja thuja një Ramzoj, thuja, se në mënyrë absolute nuk do pranohet kjo. Të marë full kjo praktik. Ne nuk duhem të blokojmë as gjë ju. Ju kërkonit të blokoni ne, sepse ju e dini që aju ka firmosur si me qenë kryetar një organizatë kriminale. Se aju ka ulëtuar 137 herë më shumë se çdo shejk, më shumë se çdo shejk në botë me aeroplan me dhomë gjumi. Pra, çfarë doni ta bëni ju ne? Mbaroj kohë. Po ne historinë nuk ta bëni. Dhe aq më tepër zonjë, unë kërkoj nga ju, në qoftë se ju e ashtu, që rregullat themelore të parlamentit të mos i shkelish. Absolutisht po ta them këtu, nuk do merrem me ty. Jo, këtë ta garantoj. Je një grua ti, unë je një zoj ti, nuk u shkon më që të përdor këtë platformë. Po unë gjithë shka do t'ja kthej në ftyrë ati që të menaxhon ty në këtë mënyrë. Smerë me ty, jo. Bëjt që të duashti. Unë merëm vetëm me Edhiramen, sepse ajë i stis të gjitha këto. A e mërët veshju tani? Tani i teket ati dhe thot, 4 deputet të përjashtor nga këtë grupë. Herë të... Me shpejt. Fjala është digitale, shoqe. Albana, të lutem pak nime. Jo, me Facebook tani. Tani me Facebook. Asë jo ti, nësë kemi vetëm fjale, ne fjale.
Po i përfundojmë 3 minuta e gjysë, edhe 30. Albana Mali, hajde lidhe pak me Facebookun se. Ju lutem. Populli don me Facebook. Vijojm, kush e don fjalën? O zoti Berisha, ju lutem, kërkuat për procedurë, mbaroi koha e procedurës. Çfarë po kërkoni tash? 3 minuta e gjysë morët fjalën. Jo, po 3 minuta e gjysë morët fjalën për procedurë. Po ju lutem. Ju lutem zoti Berisha, lironi foltoren.